Po tu gani gecë është i lajthitur përsa e takon ndërlidhës? Jo shumë i lajthitur, e ka një, si pas me, e ka një problem themelor në ato që quhet konsistenca në politikë. Konsistencë politikë ka problem? Konsedon ta quajmë kështu. Në ato qëfar gecë i thotë në vazhdimësi se... Konsedon po... është ortodoksia saj pune. Po ortodoks, më stam pa lidhje. Jo konsistencës. Po jo konsistencës. Sepse këtu ka lidhje kjo punë shka thotë. Po problemi është, ma qonë mallin, dojerë, me përkujton, këta opozita që po bojnë tash. Po presin me full ambasadë amerikane, këta me dollë tani me qëndrim. Jo, jo. Edhe Gania e ka një qasit e tilë. Jo, jo, jo. E këshur njerë shka thot aj baba ideologjik i Livizjes e Djatë, në këtë rast Sali Berisha, jo, jo. Me po me thonë aj, i keqë ose rosi, vesh ku ta shek Gani Gecin, ti ka palu një 40 reshta në Facebookun e vetë, i keqë ose rosi. A nuk e këshur fotografin e she Aleksi që ka dollë. Po nuk e she fotografin që ka dollë Sali Berisha me babën e këti Aleksit, Gjorgjit. Që si pas ti kuti matës të Ganis, i bjen që kjo maj ketë se Gjorgji, Aleksi. Edhe këto është jo konsistenca, dhe me kjo vazhdimësia, sepse kështu nuk del serios gani. Duhesh me i dhonë argumentet. Shtoj vetëm një argument. Unë s'kam komandant, unë s'kam pas komandant luft, edhe këta komandantet që jënë konë, e kam pranu publikisht. Që ka një Gecin s'ka pas komandant bazdekës atë mjashorit. A, kuptar këthe, unë kam qenë i vetëmi që kam pas mendimit e mija koinsistence. Edhe me Vladimir Mikur kam pas... A si ki pas i prem rrugovën komandant suprem? Po që farë mëre unë e më ko komandant i vetës, po që kom pas kërkat. Në regull, atës pas ke pas kërkat. Pytja tjetër për atër debatit. Unë kam qëtë institucionet se jom institucionalist. Po komandant që më thëtë më tuj që këtë s'ka. Ja s'munësh. Po s'ka. Po s'munësh. Nuk munësh me thonë edhe institucionalist edhe komandant i vetës. Du shirarki me pas. Me marë dërigju mu. Jo, jo. Me marë dërigju mu. Jo, me dhonë logari. Me dhonë logari. Më ma dërgju mu trunin dikush? Jo trunin, qysh, me dhëmë në gari. Kjo anekdota e gashit për Gecin për konsistens dhe dur në një potet... Kur gjejtë, në ndërrire, me dhëmë në patë. Gecin jo me gjafër deven. A, kuptëm dikë. Gecin jo me luftë e gjafër deven. Ta vë në patë publiku që janë dy protagonist, në gash, vetëm patë. Cilët i ndahën tash, por kanë qenë në shumë të përbashta, përfshi në LDD. Jo, a ju ndohë, Për ka konsistenca politike, të dy kanë ardhur si variacioni një të djathte. E ka po djathtë me dimin, e ka po djathtë me dimin, e ka po djathtë ka qenë mes të djathtës e të majtës. I qasha se vërtet që nga i djathtë ka kalu të majtës që po dhëtë Geci? Po jo, une vazhdojtë, atër kam qenë në qendër, me bindjet njëri ju ndryshon, une nuk jam si gania me që aty ku jam përgjë. E, tja po përgjë, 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 jo, nuk ka konsistencë, ajo është pasi, ajo është pasi, ajo është pasi, ajo është nuk ka konsistencë, unë është ka pafësi në këtë qim, po jam shumë i paftë me ndru dy karika. Nga bre, po që është punë ndrimit karika. Edhe një pytje, sepse të fotografin që ta qova. Në dy karika me ne. Nuk mund është Gani Geci më konë edhe pro-amerikan, edhe me kritiku këta, edhe me të pengu Jamie O'Brien me njëtën fotografi me Alex Sorosin. Si i bjen që Jamie O'Brien në vegel e Sorosin. Jo, Jamie O'Brien nuk më pengon mu. E qysh për të pengoj ka Sorosi? Ti po duj ka shtim një zez, Sali Berisha, Sorosi, a i po del fotografi me Edi Rome. Shkuarën si aja. Ti po duj jam i djallë me LDK-n, a i kretori jëtë i LDK-s, Lumir Abdigjiku, të thirë Edi Rome. Po, a di që po duj gjatë në Amerikë, nuk i do. Ti po duj kretori jam. Unë jam në programin e LDK-s. Kretori jam. O konë që kënë një që jo që të. Hashim Bosh? Jo, Ibrahim Rukova. Këta tjerë.